Ngjarja e mërkurës në Shkodër, ku të shtënat me armë alarmuan qytetarët, ishte një atentat i mirëmenduar ndaj 32-vjeçarit Taulant Ahmeti. Burime për ABC News treguan se në dëshminë dhe në polici, Ahmeti ka treguar se sapo ka zbritur nga makina në drejtim të tij, kanë shkuar të armatosur Gledis Ustabeqiri 23 vjeç dhe Hygert Muçaj 32 vjeç. Sipas tij ata mbanin veshur syze dhe kapele. Pasi ka kuptuar që është zënë prit, Ahmeti ka zbritur nga automjeti, por Gledis Ustabeqiri i ka drejtuar armën. Në këtë moment ka ndërhyrë Hygert Muçaj, i cili ka qelluar me shufër hekurin në kokë Taulant Ahmetin, duke i shkaktuar plagë të rënda. Pasi ka parë që Ahmeti nuk po largohet, madje është kundër përgjigjur sulmit, Ustabeqiri ka qelluar 3 herë me armë. Fatmirësisht plumbi nuk e ka kapur dhe dy të rinjt janë larguar me mjetin e tyre Mercedes. Pas identifikimit, ata janë shpallur në kërkim.